Sa do fillojmë? Në një seancë të mbyllur për publikun, të hënën dëshmitari 4 ka vazhduar dëshmin e ti në gjykimin ndaj ish-krerëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës. Dëshmitari mbrojtur i zyrës së prokurorit të specializuar është ballafaquar me pyetjet e ekipeve mbrojtëse të të akuzuarve. Për palët në procedurë, si pas monitoruesve, është normale mbajtja seancave të mbyllura për publikun i cili dëshiron më shumë transparencë. Ndryshimi i zërit, mbulimi i identitetit, mbulimi fotografis, dëgjimi përmes videolidhjes, pra këto janë masat mbrojtëse të dëshmitarve për të cilat trupi gjykues ka marrë vendim që identiteti i tyre të mos zbulohet për publikun. Kurse sa i përket pjesës, për shembul për opinionin edhe gazetarët, pjesa është redaktuar dhe seanca është mbyllur, kurse dëshmia e dëshmitarit në seancën e mbyllur, është normale për palët në procedurë. Pra palët në procedurë si mbrojtja, ata e dëgjojnë në tërsi dëshminë e dëshmitarit. Seancat mund të mbyllen në këtë rast edhe për shkak të dëshmive të rëndësishme, sipas ish prokurorit në Tribunalin e Hagës, Jeffrey Nice. Me sa e di, të gjitha dëshmitë deri më tani janë dhënë në seancat të mbyllura. Kush e di pse? Ndoshta sepse kishte diçka shumë të rëndësishme dhe të fortë, apo ndoshta për ndonjë arsye tjetër. Gjykimi ndaj ish presidentit Hashim Thaçi, ish kryeparlamentarve Jakup Krasniqi, Kadri Veseli dhe Recep Selimit nisi në prill të këtij viti. Deri tash, 4 dëshmitar janë dëgjuar në seanca të mbyllura për publikun. Prokuroria ka thënë për ATV-n se të mërkurën seanca parashihet të jetë tërësisht publike.